do të ecim me të tjera zhvillime. Edhe pse me probleme të ndryshme, Hamit Mehmeti, Bilush Çulli dhe Xhelali Sufi janë bërë bashkë për të denoncuar prokurorin dhe gjyqësorin në Sarandë, por për të çuar çështjen edhe më tej. Të pozicionuar përballë prokurorisë Sarandë me disa shkresa nëpër duar, sot zgjodhën të protestojnë në mënyrë paqësore për të bërë publike shqetësimet e tyre. Edhepse me probleme të ndryshme, Hamit Mehmeti, Bilush Çulli dhe Xhelali Sufi janë bërë bashkë për të denoncuar prokurorin dhe gjyqësorin në Sarandë, por edhe më tej. Të pozicionuar përballë prokurorisë Sarandë me disa shkresa nëpër duar pas shumë e shumë përpjekjesh sa nga Saranda në Gjirokastër deri në Tiranë për institucionet të drejtësisë, sot zgjodhën të protestojnë në mënyrë paqësore për të bërë publike shqetësimet e tyre. Hamit Mehmeti akuzon drejt për drejt prokurorin e Sarandës, Ilir Hoxha, i cili sipas denoncuesit ka favorizuar autorët e vrasjes së djalit të vet, Edmond Mehmeti. Ngjarje kjo ndodhur në orët e para të 10 korrikut 2015. Prokurori i Sarandës, Ilir Hoxha, i liroi nga akuza vrasjes së Timbiri dhe autorët në vrasje në Moskallëzim krimi ka denoncuar Hamit Mehmeti. Qëllimi më është me ula para 20 muaj më kanë ekzekutuar djalin një bandë kriminale nga Laçi, të cilët ku i tëndë dhe nga policia, ku arestuan pasit të dhe prokurori që është Ilir Hoxha, në bashkëpunim me i shtrejtuzin e prokuroris, e ndruan akuzën, i kaluan në gjithë për Moskallëzim krimi, ka marrë kontakt para se të tinë në gjithë, dhe i shtrejtuzin e prokuroris, që rrim që ajmë ka thënë, ne nuk të dënojmë gjallë shpjeta për djallin tënë, dhe unë i thashtë, po si kur të ishte djallit tënë, do të avëtoj që këtë fjallë, për afran dhe pa dhe mas një aldi dite, më thonë, edhe po të dënojmë ne thonë, fjallin nuk do njallet, fjallis në gjallet, unë e tja dhe këtë fjallis në gjallet, më tua që autorët, të dënojmë pra të gjika për, kanë qënë autor në bashkëpunim me paramendim për vrasjen djallitim, fjalli pa vajshëm, e për zërisht fjalli pa vajshëm. Në 17 mars 2012 është plagosur djali 19 vjeçar Renato Çulli në një ngjarje të ndodhur jashtë vullnetit të tij. E mashtruan tre shok nga gjashta për të shkuar në një banesë. Filip Korda, që kishte në ruajtje këtë banesë, gjuajti me çifte. Ata të tre ushtrin, djali im nuk dinte gjë se çfarë ndodhte. Ngeli në këmbë dhe përjedhoi u plagos. U kam problemin e djalit tim, është plagosur në 17 mars 2012, më është plagosur djali që 19 vjeç në një ngjarje të ndodhur jashtë vullnetit të tij. E marrë një dy tre shok nga gjashta, e mashtrojnë i thonë që ajse do i marrin plaç, ku të vërtet ajo që vjedhë. Kur kuptoi djali, ai qëruan te shtëpinë Filip Korda, i qillon me çifte dhe ata tre ushtrinë se e dini se kishin qenë në natë më parë ata, djalin s'kishte qenë. Ata ushtrinë fugon, ndërkohë që djalin qëndronin këmbë se nuk kupton se ç'ndodhte. Në atë kohë ngri çiftin. Unë ikim me urgjencë me djalin në spital dhe çështja u ndoq kryesisht nga prekuria Serand. Prokurori çështja Shirim Shahini dhe krye prokurori që Alfred Agolli. U kam 22 vjet jam bërë pronar. Kam bler një shtëpi banimi me kufizime të qarta, pronë 81 vjeçare mush këtë vit. Kam bler pronën në 95 në momentin që e kam bleru, bashkia Saran ja shet një tjetëri. Dhe shteti shqiptar i ndërtuar në këtë mënyrë, më solli më shumë të lashe, që u duhet të rrisi zotëri, jo të rri 21 vjetë pranë gjykatë. Mas 11 vjetë e 6 muaj gjyqë, mu dha e drejta. Po, duheshin 9 vjetë që të zbatoj një vendim gjykate. Pra, që vlerë ka gjykata kur nuk e zbaton zyre registrimit? Në 2014, konstatova që më kishin shitur pra pjesën tjetër, bashkia. Protesta përballë prokurorisë do të vazhdoj për 3 ditë.